Ju përshëndet zonja dhe zotrit, do t'imi bashkë në këtë edicion informativ. Çdo drejtues automjeti, duke filluar nga 1 janari 2025, do t'ket një prim sigurimi të detyrueshëm të personalizuar, ku për llogaritjen e tij do të merren për bazë 7 faktorë risku. Më të penalizuar janë moshat e reja, automjetet e vjetra dhe ato me fuqi të madhe motorike. Nga 1 janari 2025, drejtuesit e automjeteve në vend do të përballen me një formulë të re të prologaritjes së primit të sigurimit të detyrueshëm motorik, ku për disa, çmimi do të jetë më i ulët dhe për disa do të rritet. Gjatë seancës dëgjimore në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave, drejtoresha ekzekutive e Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare prezentoi rregulloren e miratuar së fundmi. Ajo shpjegoi se primi do të llogaritet në bazë të 7 elementeve të riskut, siç është mosha e shoferit, vjetërsia e makinës, historiku i dëmeve, fuqia motorike e të tjera. Do ketë një gërshetim pra edhe të karakteristikave të mjetit, por edhe e atyre të drejtuesit për përcaktimin e primit të rrezikut. Dhe në rast se një drejtues mjeti makinën e tij nuk e përdor vetëm vetë, por ai ndoshta ja lë dhe një antar të familjes, një shoku apo një miku, dhe ky person shkakton një aksident, atëherë malusi i shkon jo vetëm drejtuesit që do të jetë në drejtim të mjetit, por i shkon dhe pronarit të mjetit. Pra, dhe sa i përket sa kohë do të aplikohet tarifimi me malus, atëherë për një dëm të ndodhur të themi në një periudhë të caktuar, kur të pres policën e ardhshme të sigurimit, ai do të jetë i penalizuar, sepse thot një dëm i ndodhur gjatë vitit të fundit, dhe bas këtij viti ai kthehet përsëri me një faktor 1, pra nuk e ka bonus malusin, e ka pa ndikim, do ta ketë 1. Por ka dhe një nën kategorizim tjetër për ata që shkaktojnë 2 ose më shumë dëme përgjatë 3 viteve të fundit. Atë këtu kemi një nën kategorizim dhe një faktor risku më të lartë për këta drejtues, që shkaktojnë më shumë se 2 dëme brenda 3 viteve. Drejtuesja e AMF theksoi se ekziston e gjithë databaza e duhur e historiku të dëmeve në mënyrë që të bëhet një llogaritje e saktë. Autoriteti disponon një regjistër që quhet Regjistri i Dëmeve, i cili furnizohet nga të gjitha shoqëritë në kohë reale. Është i ndërlidhur regjistri ynë me regjistrat e shoqërive dhe çdo dëm i raportuar në regjistrin e shoqërisë kalon në kohë reale dhe në regjistrin ton, i cili furnizohet prej regjistrave individual. Kjo databazë aktualisht funksionon vetëm në një drejtim, pasi është autoriteti ai që i mbledh të gjitha të dhënat dhe ne i kemi patur të gjitha të dhënat e nevojshme, të dhënat e disponueshme për të bërë prologaritjet tona, ato aktuariale, statistikore, për të arritur pra në këtë model që edhe kemi miratuar në rregullore. Nga ana tjetër, ky regjistër nuk funksionon në drejtim të kundër dhe kjo është ajo çfarë ne po punojmë, pra për të fuqizuar kapacitetet tona infrastrukturore të teknologjisë informacionit dhe me disa ndërhyre të vogla në këtë, pra në sistemin e IT-s për të siguruar komunikimin dhe në drejtim nga autoriteti drejt shoqërive, të cilat do ta kenë këtë informacion vetëm pra me numër dëmi dhe periudhë. Kreu i Komisionit të Ekonomisë ka rekomanduar që tashmë duhet të merren masa për të siguruar që kjo rregullore të implementohet siç duhet dhe të mos ketë abuzime. Duhet edhe njëherë të filtrohen të dhënat e kompanive, para rekordet e kompanive, mbi të cilat do aplikohet ky sistem i ri, po themi bonus malusi. Pra si do të monitorohet implementimi mbas datës 1 janar. Shumë e rëndësishme. Që sa më të kujdesshëm me aplikimin. Rregulloria e re synon të aplikojë një çmim të drejtë primi për çdo drejtues automjeti, minimizimin e aksidenteve rrugore, rritjen e ndërgjegjësimit dhe inkurajimin e tyre për të përdorur mjete me fuqi motorike më të ulët. Partneriteti publik-privat konsiderohet si një nga mekanizmat financiar kryesor në sektorin e turizmit për shfrytëzimin e përbashkët të tokave dhe pasurive publike. Në draft strategjin kombëtare 2024-2030 parashikohet ndër të tjera aplikimi skemave të investimeve për të gjitha zonat me përparësi në zhvillimin e turizmit. Investimet në turizëm janë një nga 6 prioritetet e parashikuar në draft strategjin kombëtare të turizmit 2024-2030, duke parashikuar aplikimin e një skeme për nxitjen e tyre. Sipas dokumentit, kjo skemë duhet të përfshijë instrumente të ndryshme, siç janë stimujt fiskal, stimujt jo fiskal,
subvencionet për mbulimin e normës së interesit, reduktimin e barierave financiare, kredit me interes të ulët, grantet e të tjerë. Partneriteti publik-privat konsiderohet si një nga mekanizmat financiar kryesor për shfrytëzimin e përbashkët të tokave dhe pasurive publike. Ky hap është thelbësor për të siguruar bashkëpunime të dobishme dhe të qëndrueshme, duke shfrytëzuar burimet publike për të tërhequr investime dhe ekspertizë private, thuhet në draft strategji. Po ashtu parashikohet prezantimi skemave specifike të investimit për ndërmarrje turistike mikro, të vogla dhe të mesme, si subvencionet për mbulimin e normës e interesit apo grantet, ose stimuj fiskal si lehtësira tatimore, me qëllim uljen e barës financiare për këto biznese. Gjithashtu, parashikohet aplikimi skemave të investimeve për zona me përparësi për zhvillimin e turizmit. Ato duhet të konsistojnë në stimuj të ndryshëm fiskal dhe jo fiskal, duke stimuluar më tej investimet në zonat me përparësi për zhvillimin e turizmit, specifikohet në dokument. Sipas draftit, këto masa pritet të nxisin rritjen ekonomike, do të rrisin aktivitetet e investimit të ndërmarrjeve mikro të vogla dhe të mesme, do të kontribuojnë në formalizimin e sektorit, do krijojnë vende pune dhe do promovojnë Shqipërinë si një destinacion kryesor të turizmit të qëndrueshëm. Në Shqipëri ka mbritur makineria moderne Tamping, e cila do t'i jap hov punimeve në linjen hekurdhore Tiran-Durrës-Rina. Sipas Vendos Kryeministres, njëherë është Ministre Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, kjo makineri do të sigurojë një cilësi të lartë të punimeve në mënyrë që të arrihet një udhëtim më i rehatshëm për të gjithë pasagerët. Në Shqipëri ka mbërritur makineria moderne Tamping, e cila do të japë një hov punimeve për linjen hekurudhore Tiran-Durrës-Rinas. Punimet për këtë linjë kanë hyrë në një fazë të re. Makineria që njihet me emrin ndryshe, makineria rrahëse, është vetëlëvizëse e montuar në hekurudhë. Ajo përdoret për të paketuar shtypurçakollin, balastin e binarëve në shinat, duke i bërë ato më të qëndrueshme dhe në nivel. Makineritë rrahëse janë thelbësore për përdorimin e traversave të betonit, pasi ato janë shumë të rënda, zakonisht mbi 250 kg. Gjithashtu, Tamping korrigjon shtrirjen e shinave për t'i bërë ato paralele dhe në nivel, në mënyrë që të arrihet një udhëtim më i rehatshëm për pasagjerët dhe mallrat. Në vizion Zëvendës Kryeministra, njëherësh Ministre Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, linja hekurudhore Tiran-Durrës-Rinas do të jetë një linjë tërësisht elektrike me një impakt të rëndësishëm në fushën e transportit në vend. Përfitimet nga operimi i kësaj linje hekurudhore pritet të jenë të mëdha. Sipas raportit teknik, një vlerësim i qëndrueshëm i aseteve të hekurudhës Tiran-Durrës i realizuar nga Instituti Ndërkombëtar për Zhvillim të Qëndrueshëm, përfitimet kumulative neto për një periudhë 30 vjeçare për llogariten në 270.34 milion euro, duke zbritur kostot e investimit. Vënia në funksion e kësaj linje pritet të japë një hov transportit hekurudhor në Shqipëri, duke sjellë jo vetëm ulje të kosteve të transportit për udhëtarët dhe mallrat, por dhe ulje të ndjeshme të emetimeve të gazeve me efekt serr, e rrëdhimisht përfitime mjedisore dhe shëndetësore. Punimet për ndërtimin e kësaj linje hekurudhore kanë filluar në nëntor të vitit 2021 dhe parashikojnë rehabilitimin e rreth 34.3 kilometra linjë ekzistuese nga Tirana në portin e Durrësit, ndërsa një segment i ri 6.4 kilometra i gjatë po ndërtohet për të lidhur qytetin e Tiranës me aeroportin ndërkombëtar të Rinaset. Në projekt rezolutën e kuvendit për kontrollin e lartë të shtetit, janë përfshirë kërkesa për kriteret e reja në drejtim të auditimeve që kryen ky dikaster. Në dokument janë arrenditur edhe 15 kërkesa për institucionin më të lartë auditimit parave publike në vend. Pas debateve të forta në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë mes deputetëve të mazhorancës javën që kaloi, në projekt rezolutën për kontrollin e lartë të shtetit janë përfshirë kërkesa për kriteret e reja në drejtim të auditimeve që kryen ky dikaster. Në variantin që do dërgohet për miratim në seancë plenare, është thuar kërkesa që KLSH të zhvillojë rregulla të brendshme për të bërë më shumë transparent procesin e caktimit të audituesve për një auditim, për të bërë publike në nisje të një auditimi planin e auditimit dhe kozgjatjen maksimale të tij. Ky ishte një propozim i deputetit Erjon Braçe, por që u kundërshtua nga deputetet e mazhorancës Frog Gjini dhe Alban Xhelili, që argumentuan se koha e kryerjes së një auditimi nuk mund të kufizohet. Ndërkaq në projekt rezolut, Kuvendi ka renditur një total prej 15 kërkesash për institucionin më të lartë të auditimit të parave publike në vend. Ndër të tjera, kërkohet që KLSH të përmirësoj punën audituese në përmjet implementimit të metodologjisë për auditimin e koncensioneve dhe PPP-ve, si dhe të intensifikoj bashkëpunimin me institucionet homologe, në veçanti për zhvillimin e një numri më të madhe auditimesh të përbashkëta të performancës dhe IT-s, për tema që prekin çështjet mjedisore, ndërmarrjen e veprimeve urgjente për të luftuar ndryshimet e klimës dhe sigurinë ndaj sulmeve kibernetike.
Administrata tatimore do të vërë në jetë një plan konkret që synon të gjurmoj dhe identifikoj nën deklarimin e pagave. Qëllimi është reduktimi evazionit fiskal. Administrata tatimore do të fokusohet përgjatë këtij viti edhe në vijim në evidentimin e punonjësve jashtë listë pagesave të tatimeve, apo atyre me nën deklarim pagash. Për mënyrësimi analizave dhe shkombimit të dhënave me palë të treta, do të jetë mekanizmi përdorur për të evidentuar të punësuarit në të zezë, apo që nuk janë deklaruar me pagën reale. Sa i takon punonjësve jashtë listë pagesave të deklaruara në sistem, administrata tatimore do të identifikojë grupimet më të larta të punës së mundshme informale, midis statistikave të fuqisë punëtore, që tregojnë aktivitetin e vërtet ekonomik dhe numrin e punonjësve. Përputhja sistematike të dhënave të palëve të treta si Instituti i Sigurimeve Shoqërore dhe Inspektoriati Shtetëror i Punës do të përdoret për të pasur efektivitet në identifikimin e tatim paguesve të paregjistruar. Grupimi i madh i të ardhurave të deklaruara në ose nën pagën minimale gjithashtu do të jetë pjesë e auditeve dhe do të hetohen duke përdorur teknika analitike. Në këtë drejtim, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve parashikon të marrë disa masa, siç është përcaktimi dhe krijimi i kontrolleve në sistemin e deklarimit të listë pagesave që parandalojnë shmangin e kontributeve të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Krijimi dhe përditësimi i kriterëve të riskut në modulin e riskut që kanë të bëjnë me shmangin e pagesës së kontributeve të sigurimeve shoqërore. Po ashtu, do të përdoret edhe marrja e informacioneve nga planet sektoriale, mbi të dhënat dhe analizat e kryera, si dhe si hapi fundit, do të organizohen kontrole në subjekte me risk të lartë, bazuar në përfundime që rezultojnë nga kryqëzimi i të dhënave. Për postë të rësisë masave të mësipërme, do të organizohet një fushatë e gjërë kombëtare sensibilizuese mbi punësimin formal. Synimi i fushatës është që gradualisht të informojë qytetarët në lidhje me përfitimet. Banka e Shqipërisë për llogaritë se ekonomitë familjare zotrojnë rreth 34% të totalit të mjeteve financiare të brendshme. Në harkun kohor të një viti, mjetet e këtij sektori u zgjeruan me rreth 142 miliard lek dhe në fund të 2023-shit shënojnë rreth 2.8 trilion lek. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë në publikimin mbi statistikat e llogarive financiare për vitin 2023 tregojnë se ekonomitë familjare zotërojnë rreth 34% të totalit të mjeteve financiare të brendshme. Pasuritë financiare të familjeve shqiptare në formën e depozitave, monedhave, kapitalit apo edhe fondeve të investimit arritën në 2.78 trilion lek në vitin 2023 ose rreth 28 miliard euro, duke u rritur kështu me 142 miliard lek në harkun kohor të një viti. Instrumenti kryesor i përdorur nga ekonomitë familjare vijon të jetë monedha dhe depozita, të cilat përfaqësojnë 48.6% të mjeteve financiare të këtij sektori në fund të vitit që lan pas. Ndërkohë kapitali dhe aksione në fonde investimi përbëjnë rreth 42% të totalit të mjeteve financiare. Nëse do të analizonim kontributin në zgjerimin e mjeteve financiare, të dhënat e institucionit bëjnë me dije se kryesisht i atribohet në masën më të madhe rritjes së investimeve në kapital dhe aksione në fonde investimi, prej 92 miliard lekësh, ndjekur nga zgjerimi i monedhës dhe depozitave prej 33 miliard lekësh. Sipas Bankës së Shqipërisë, mjetet financiare të ekonomive familjare të i kalojnë ndjeshëm detyrimet e këtij sektori. Shifrat tregojnë se detyrimet financiare të ekonomive familjare në fund të vitit 2023 arritën vlerën e 330 miliard lekëve, duke u zgjeruar kështu me rreth 29 miliard lekë. Detyrimet e ekonomive familjare përbëhen kryesisht nga kredit hipotekore, të cilat zënë peshën më të madhe të totalit me rreth 49%, ndjekur nga kredit konsumatori me 21% dhe huat të tjera me 22%. Nga një prollogaritje e thjeshtë, shohim se pasuritë financiare të familjeve shqiptare janë rreth 8 herë më të larta se borxhet e tyre, referuar kështu vitit 2023. Guvernatori Bankës së Shqipërisë Gent Sejko zhvilloi një takim me shefin e sektorit ekonomik rajonal për Ballkanin Perëndimor pranë ambasadës së Republikës Franceze rezident në Beograd. Guvernatori Bankës së Shqipërisë e prezantoi me zhvillimet ekonomike në vendin tonë, ku theksoi se rritja ekonomike është në trajektore pozitive, zhvillimi dhe balancat kryesore ekonomike pritet të forcohen në vitet e ardhshme. Lidhur me ecurinë e inflacionit, guvernatori u shpreh se ai ka ardhur në rënje të shpejtë, duke shënuar kështu një rikuperim të plotë të goditjes si pësuam nga rritjet e çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Banka e Shqipërisë ka qenë kujdesshme me qëndrimin e politikës monetare, duke analizuar të dhënat mbi inflacionin dhe ka reaguar me qëndrimin e saj në mënyrë që rritja ekonomike të ruhej pa cënuar. Kjo qasje ka rezultuar mjaft efektive.
Zëvendës së guvernatorja e parë e Bankës së Shqipërisë Ulrita Minxhuzi tha për emisionin GDP në Skan Televizion se antarësimi i Shqipërisë në SEPA është në fazën e tij përmbyllëse. Sa i takon zhvlerësimit të monedës evropiane, Minxhuzi thekson se janë kryer disa ndërhyrje operacionale nga ana e Bankës së Shqipërisë. Antarësimi i Shqipërisë në SEPA, i cili shënon një moment historik të rëndësishëm në rrugëtimin e vendit drejt integrimit evropian, për zëvendës guvernatorën e parë të Bankës së Shqipërisë, njëherësi kryetare e Komitetit Kombëtar të Pagesave, zonjën Ulrita Minxhuzi, është në fazën përmbyllëse. E ftuar në emisionin GDP në Skan Televizion, ajo ka thënë se përfitimet janë të mëdha dhe me kosto zero. Të gjitha pagesat do kryhen në fraksione shumë të vogla të macëve të kohës dhe pa pagesë për të gjithë operatorët, individ, kompani, institucione qeveritare, të gjithë të cilët do të kenë marrëdhënie ekonomike me Bashkimin Evropian. Keshi është forma më e shtrenjtë e kryerjes së një pagese. Në muajin mars, 6 vendet e Ballkanit Perëndimor rënë dakord të ulin tarifat e transaksioneve financiare në të gjithë rajonin, duke parafruar rregulloret e tyre me ato të vendeve SEPA. Minxhuzi ka thënë se digitalizimi është hapi i fundit, ndërsa ka vlerësuar si element të rëndësishëm edukimin financiar. Sipas saj, 53% e popullatës ka një llogari bankare, ndërsa shton se marrveshja me fondin e pensionit ka shtuar numrin e pensionistëve që kanë hapur llogari. Është shtuar numri i pensionistëve të cilët po kërkojnë, po preferojnë, sidomos gjeneratat e fundit të pensionistëve të cilët janë familjar me marrjen e pagës në bank. Lufta që akoma nuk kemi fituar është kjo leku ri, leku vjetër. Kjo është një luftë më shumë psikologjike, nuk ka të bëjë me sistemet, ka të bëjë me mënyrën se si është pjestuar ai hersi, ndoshta 40 vjet përpara, që ka qenë një shifër e plotë dhe po të ishte pjestuar me 9, po themi, ose pjestuar me 8, ne do kishim shpëtuar. Sa i takon shlirësimit të monedës europiane, Minxhuzi thekson se janë kryer disa ndërhyrje operacionale nga Banka e Shqipërisë. Norma e bonove të thesarit 12 mujore ka arritur nivelin më të ullit që nga koriku i vitit 2022, kështu në ankandin e fundit, yieldi mesatar i ponderuar u regjistrua në 3.02%, fare pra normës bazë të interesit të Bankës së Shqipërisë prej 3%. Ankandet e bonove të thesarit organizuara nga Banka e Shqipërisë shërbejnë si një mjet kryesor për menaxhimin e likuiditetit dhe mbulimin e nevojave afatshkurtra financiare të qeverisë. Këto bono janë instrumente të borxhit publik me maturitet të shkurtër që varion nga 3 muaj deri në 1 vit, duke u ofruar investitorëve një mundësi të sigurt dhe likuide për investimin e fondeve të tyre. Në ankantin e fundit të organizuar nga Banka e Shqipërisë, tregu i letrave me vlerë ka vazhduar të tregojë një tendencë ulje të yieldeve. Sipas të dhënave zyrtare, yieldi mesatar i ponderuar për bonot me maturitet 12 mujor ka zbritur në 3.02%, nga 3.11% që ishte regjistruar në ankantin e zhvilluar në fund të muajit shtator. Sipas historikut të dhënave rezulton se kjo normë prej 3.02% është më e ulta që nga korriku i vitit 2022, duke shënuar kështu edhe nivelin më të ullët në më shumë se 2 vite. Kjo rënje e yieldit mund të jetë edhe rezultati numrit të kërkesave të pranuara. Nga 18 kërkesa konkuruese në total është pranuar vetëm një, dhe kjo ka bërë që norma e yieldit mesatar të arrijë shumë pranë normës bazë të interesit. Ndërkohë në ankandin e mëparshëm nga 17 kërkesa konkuruese janë pranuar 9 të tilla. Nga ana tjetër, shuma e shpallur për financim ishte 8 miliard lekë, ku nga kjo shumë 36.4% i takon Bankës së Shqipërisë, ndërsa vlera totale e kërkesave te kaloi vlerën e 14.53 miliard lekëve. Në aspektin ekonomik, rënja e yieldit mesatar premton edhe uljen e kostove të huamarrjes për sektorin privat. Rikujtojmë se edhe gjatë këtij viti kreditimi ka shfaqur një tendencë rritëse dhe kjo është favorizuar nga normat e ulta të kredisë. Kryesisht kredi ka ngërkuar bizneset e individët për të investuar në pasuri të paluajtshme. Ka mbritur në portin e Shëngjinit tania libre e marinës italiane, e cila ka sjell grupin e parë me 16 emigrantë në qendrat e ngritura në Shqipëri. Policia e shtetit bëri me dije se janë marrë të gjitha masat për sigurinë dhe zbatimin e procedurave të përshpejtuara nga ana e policisë kufitare. Ka mbërritur në portin e Shëngjinit tania libra e marinës italiane, e cila ka sjell grupin e parë të emigrantëve në qendrat e ngritura në Shqipëri,
për t'u nënshtruar procedurave të përshpejtuara kufitare. Kontingjenti i parë emigrantëve që Italia nisi drejt Shëngjinit është i përbërë nga 16 persona. Janë të gjithë meshkuj me origjin nga Egjipti dhe Bangladeshi. Ata do të vendosen në qendrën e gjadrit, ku është ngritur dhe një ambient paraburgimi dhe është caktuar kontingjent oficerësh dhe policësh italian për ruajtjen, kujdesin dhe procedurat. E gjithë procedura, duke filluar nga aplikimi për azil, duhet të përfundoj brënda 4 javësh. Ata që kanë të drejt, do të transferohen në Itali. Ata që nuk janë, do të riadhësohen. Policia shtetit bëri me dije se janë marrë të gjithë masat për sigurinë dhe për zbatimin e procedurave të përshpejtuara kufitare. Më 6 nëntor të vitit 2023, mes Shqipërisë dhe Italisë u nënshkrua protokolli i bashkëpunimit për fuqizimin e bashkëpunimit për çështjen e emigracionit. Protokolli u nënshkrua nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe kryeministra e Italisë Giorgia Meloni dhe u ratifikua nga Kuvendi i Shqipërisë më 22 shkur 2024. Autoritetet kompetente shqiptare lejojnë hyrjen dhe qëndrimin në territorin shqiptar të emigrantëve të ostërhuar në strukturat që janë ndërtuar me qëllimin e vetëm të kryerjes së procedurave kufitare apo të riadhësimit. Policia e shtetit ka ushtruar kontrole në 30 qendra estetike në Tiranë për goditjen e rasteve të kontrabandës dhe tregtimit të kundërligjshëm të botoksit mjekësor nga klinikat estetike. Në pranga janë vënë administratori i subjektit, si dhe administratorët e dy klinikave. Policia e shtetit ka zhvilluar kontrole në 30 qendra estetike në Tiranë për goditjen e rasteve të kontrabandimit dhe tregtimit të kundërligjshëm të botoksit mjekësor nga klinikat estetike. Sipas njoftimit zyrtar, u vënë në pranga administratori i subjektit që kontrabandonte dhe magazinonte produktin e kundërligjshëm, si dhe furnizonte me të klinikat, në pranga dhe administratorët e dy klinikave. Gjithashtu po proceduan penalisht administratorët e 5 klinikave, si dhe po punohet për kapjen dhe nxjerrje përpara përgjegjësisë penale të 3 administratorëve. Nga kontrollet dhe verifikimet në këto subjekte, rezultoi se administratorët e tyre nuk deklaronin organe tatimore të ardhura që përfitonin nga injektimi i produktit botoks mjekësor tek pacientët, pasi produkti dyshohej se është i kundërligjshëm dhe i kontrabanduar. Si rezultati i veprimeve policore dhe hetimore të kryera në kuadër të një procedimi penal të iniciuar për veprat kontrabanda me mallra të licencuara, policia finalizoi operacionin policor. Policia e shtetit bën me dije se në vijim të veprimeve procedurale në kuadër të këtij operacioni, nisi procedimi në gjinë të lirë për shtetaset dhe njëkohësisht u shpallën në kërkim të gjithë administratorët e klinikave estetike ku injektohej ky produkt. Materialet procedurale shtesi kaluan prokurorisë të Tiranës për hetime të mëtejshme. Të dhënat nga Ministria e Drejtësisë tregojnë se përgjatë vitit 2023 një çift që ka bërë kërkesë për të martuar, ndërsa një çift tjetër ka bërë kërkesë për të ndarë. Sipas avokatit Alban Duraj, ky fenomen ndodh pasi çiftet e reja nuk kanë siguri financiare. Nëse në të shkuarën raporti divorc martes ka qenë 1.5, sot kemi arritur në fazën që për çdo çift që kërkon të vendosë unazat, një çift tjetër i heq ato. Si pas të dhënave të Ministrisë e Drejtësisë, kjo nuk vjen për shkak të rritjes së kërkesës për të divorcuar, por si pasoj pasigurisë që kanë çiftet e reja për të lidhur dukuror. Është e vërtet që kemi një numër shumë të ulët të martesave, kjo vjen pikë së pari për arsye financiare dhe ekonomike, pra shumë të rinj nuk martohen, sepse ata nuk e kanë të sigur të ardhmen e tyre, pra nuk e kanë të sigur të një punë e cila i përshtatet formimi të tyre profesional, ajo që ka është më e rëndësishme, ajo është pasja një banese, pra të blesh sot një banese, një shift i ri, do t'i duhet 3 jetë punë. Nga ana tjetër për t'i dhënë fundi një martese, ka dhe një sër kostosh që çifti merr përsipër për të mbyllur lidhjen e tyre. Këto shpenzime, kur të dyja palët nuk shfaqin pengesa në vendimin që kanë marrë, llogaritë minimalisht diku tek 55.000 lekë. Së pari është kostoja për hartimin e kërkesë patis, për të cilin investohet avokati lidhur me hartimin e kësaj kërkesë padie. Së dyti kemi koston për përfaqësimin gjyqësor, që natyrisht është kosto prapë shpenzimeve për një avokat. 15.000 lekë të reja është hartimi i kërkesë padisë, 40.000 lekë të reja është përfaqësimi në një shkallë gjykimi dhe kjo në total është 55.000 lekë të reja. Sipas të dhënave nga Ministria e Drejtësisë, përgjatë vitit 2023, numri i çështjeve për divorc në dyert e gjykatave ka arritur në rreth 5.600, ndërsa kërkesat për martesë diku tek 6.700. We'll be right back.
Greqia parashikon një rritje të pagave nga 4.8 deri në 5.3% gjatë të 4 viteve të ardhshme. Vendi synon të arrijë një pagë minimale prej 950 euro dhe pagë mesatare 1500 euro deri në vitin 2027. Greqia parashikon rritje vjetore të pagave nga 4.8% deri në 5.3% gjatë 4 viteve të ardhshme për të arritur objektivat e qeverisë për vendosjen e pagës minimale në 950 euro në vitin 2027 dhe pagë mesatare në 1500 euro. Sipas kuadrit të strategjisë afatmesme fiskale, ritmi i rritjes së pagës minimale do të jetë rreth 40 euro në vit, në mënyrë që gradualisht të rritet nga 830 euro në 2024 në 950 euro në 2027. Prandaj, synimi i qeverisë parashë formimin e pagës mesatare për 1500 euro në fund të 4 viteve. Arritja e këtij qëllimi kërkon rritje afër 5.3%, pra rritja vjetore duhet të shkojë mbi 60 euro. Mungesa e kontratave kolektive të punës krijon një vështirësi shtesë në formimin e pagës së re mesatare, pasi grupet të mëdha punëtorësh nuk nënshkruajnë kontrata prej disa vitesh, duke rezultuar pranë kufive të pagës minimale. Rritja mesatare rreth 5% në vit për vitet e ardhshme parashikon edhe Banka e Greqisë në raportin e saj. Norma rritjes e parashikuar nga Banka Qendrore është 5.8% këtë vit, 4.9% në 2025-ën dhe 5.1% në 2026-ën. Në të njëjtën kohë, Banka e Greqisë në raportin e fundit për politikën monetare parashikon rritje pagash me mesatarisht 5% për vitet e ardhshme, duke theksuar se kompanitë do dërohen të rrisin pagat e punonjësve, nga njëra anë për të mbajtur ata në pozicionet e tyre dhe nga ana tjetër për të tërhequr aftësi dhe kualifikime që janë në mungesë dhe që ndikojnë në konkurrencën dhe përfitimin e vetë kompanive. Siç thuhet në raport, pagat nominale për punonjës do të rriten kryesisht si rezultat i shtrëngimit në rritje në tregun e punës, por edhe bazuar në marrëveshjet e fundit kolektive të punës në degë të ndryshme të sektorit privat. Qeveria italiane planifikon të mbledhë rreth 3.5 miliard euro nga bankat dhe kompanitë e sigurimit për të financuar shërbimin shëndetësor. Ndërkohë, deficiti buxhetor do të rritet në 3.3% të prodhimit të brendshëm bruto, duke përfshirë masat të reja tatimore për të financuar paketën. Qeveria Italisë planifikon të mbledhë 3.5 miliard euro nga bankat dhe kompanitë e sigurimeve vendase, tha kryeministra Giorgia Meloni, pasi kabineti i saj miratoi planet buxhetore për 3 vitet e ardhshëm. Paratë mbledhura do të caktohen për shërbimin shëndetësor kombëtar dhe për shtresat më të rrezikuara. Zyrtarët thanë më parë se taksa mbi sektorin financiar do të rrjedhë nga një ndryshim në taksimin e opsioneve të aksioneve për menaxherët dhe në rregullat e kredive tatimore të bankave që rrjedhin nga humbjet e kaluara të njohura si asete tatimore të shtyra. Thesari tha në një deklaratë se buxheti për vitin 2025 përfshin masa me vlerë 30 miliard euro, kryesisht shkurtime të përhershme të tatimit mbi të ardhurat dhe kontributet sociale për personat me të ardhurat të mesme dhe të ulta. Qeveria italiane tha se do të zgjeronte deficitin e vitit të ardhshëm me 3.3% të produktit të brendshëm bruto nga 2.9% që ishte vlerësuar bazuar në tendencat aktuale, duke marrë ua 9 miliard euro shtesë për të financuar paketën. Vitin e kaluar Italia tronditi tregje duke vendosur një taks për 40% mbi fitimet e papritura të bankave, vetëm për të tërhequr duke kufizuar qëllimin e taksës dhe duke u dhënë udhëzuesve një klauzol për jashtimi. Për vitin 2025, qeveria planifikon gjithashtu të rrisë aksizat për naftën dhe të eliminojë disa lehtësi tatimore për kompanitë që lidhen me taksën kryesore të korporatës IRES. Italia është në një procedurë disiplinore të Bashkimit Evropian për shkak të një deficiti buxhetor vitin e kaluar për 7.2% të prodhimit të brendshëm bruto, shumë mbi kufirin prej 3% të bllokut dhe më i larti në zonën e euros. Muajin e kaluar qeveria zotua të ulte deficitin në 2.8% të prodhimit të brendshëm bruto në vitin 2026, duke shpresuar se kjo do t'i lejonte vendit të dilte nga procedura në 2027. Nga ana tjetër, borxhi italian tashmë i dyti më i lartë në eurozonë shihet duke u rritur gradualisht gjatë 2 viteve të ardhshëm, duke arritur në 137.8% të prodhimit të brendshëm bruto në 2026, krahasuar me 134.8% të vitit të kaluar. Borxhi publik global pritet kaloj 100 trilion dollar këtë vit për herë të parë. Fondi monetar ndërkombëtar paralajmëron se nivelet e tij do të vazhdojnë të rriten për shkak të shpenzimeve të larta, por edhe ngadalësimit të rritjes ekonomike.
Borxhi total publik në botë do të kalojë 100 trilion dollar këtë vit për herë të parë dhe mund të rritet më shpejt se sa vitej pasi ndjenjat politike favorizojnë shpenzimet më të larta dhe rritja e ngadalt rrit nevoja dhe kostot e huamarrjes u shpreh Fondi Monetar Ndërkombëtar. Raporti më i fundit i monitorit fiskal të FMN-s tregoi se borxhi publik global do të arrijë në 93% të produktit të brendshëm bruto global deri në fund të 2024-s dhe do të afrohet 100% deri në vitin 2030. Kjo do të kalojë të kulmin prej 99% gjatë COVID-19. Do të rritet gjithashtu 10% nga viti 2019, përpara se pandemia të shtonte ndjeshëm shpenzimet e qeverive. I publikuar një javë përpara se FMN-ja dhe Banka Botërore të mbajnë takimet vjetore në Washington, monitori fiskal tha se ka arsye të mira për të besuar se nivelet e arsyeshme të borxhit mund të jenë shumë më të larta se sa është parashikuar aktualisht, duke përfshirë dëshirën për të shpenzuar më shumë në SBA, ekonominë më të madhe në botë. Raport thuhet se presionet e shpenzimeve për të adresuar tranzicionet e gjelbra, plakën e popullsisë, shëtësimet e sigurisë dhe sfidat e gjata të zhvillimit janë në rritje. Shëtësimet e FMN-s për rritjen e niveleve të borxhit vijnë 3 javë përpara zgjedhjeve presidenciale në SBA, në të cilat të dy kandidatët kanë premtuar ulje të reja tatimore dhe shpenzime që mund të shtojnë triliona dollar në deficitet federale. Projeksionet e borxhit priren të nënversojnë rezultatet aktuale me marzhe të konsiderueshme. Raportet e realizuar të borxhit ndaj prodhimit të brendshëm bruto 5 vjet përpara, mesatarisht 10% më të larta se sa ishte parashikuar fillimisht. Raporti përfshin një skenar shumë të pafavorshëm që tregon se borxhi publik global mund të arrijë në 115% në vetëm 3 vjet, 20% më të lartë se sa është parashikuar aktualisht. Banka Botërore ka rritur kapacitetin e saj të huadhënies me 30 miliard dollar për të ndihmuar vendet në zhvillim të përballen me ndryshimet klimatike. Presidenti i saj theksoi gjithashtu ndikimin e konflikteve në Gaza dhe Liban mbi rindërtimin dhe ekonominë globale. Banka Botërore në presionin për të ndihmuar vendet në zhvillim të përballen me ndryshimet klimatike votoi ndryshimin e udhëzimeve të saj të brendshme për të shtuar 30 miliard dollar kapacitet shtesë huadhënës gjatë dekadës së ardhshme, deklaroi presidenti këtij institucioni AJ Banga. Sipas tij, Banka Ndërkombëtare për Ndërtim dhe Zhvillim do të ulë raportin e vet të kapitalit ndaj huadhënies me 1% në 18%, duke marrë përsipër pak më shumë rrezik në përputhje me një raport të pavarur të përgatitur për G20-n, grupin e 20 ekonomive kryesore. Masa së bashku me ndryshimet në politikat e çmimeve të bankës në kupton se banka ka arritur kapacitetin e huadhënies me një total për 150 miliard dollarësh, duke rregulluar bilancin e saj. Presidenti i institucionit tha gjithashtu se ish presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump e kupton vlerën e institucioneve financiare ndërkombëtare dhe se si kreditimi tyre mund të çojë në tregje të zgjeruara për kompanitë amerikane e shtetit. Banka gjithashtu foli mbi koston e mundshme të rindërtimit nga sulmet ajrore izraelite në Gaza dhe rolin që mund të luajë Banka Botërore. Dëmin e Gazat tani ndoshta është në intervalin 14 deri 20 miliard dollar dhe shkatërimi nga bombardimet e Izraelit në Libanin Jugor do të shtohet atij totalit rajonal. Banka theksoi se lufta ka pasur një ndikim relativisht të vogël në ekonominë botërore, por një zjerim i konsiderueshëm i konfliktit do të tërhiqte vendet e tjera që janë kontribues më të mëdhenj në rritjen globale, duke përfshirë eksportuesit të mallrave. Sipas tij, para së gjithash unë mendoj se kjo humbe e pabesueshme e jetëve, duke përfshirë gra, fëmijë, civil, është thjesht e parësuar nga të gjithanët, ndikimi ekonomik i kësaj lufte nga ana tjetër varet shumë nga përhapja e konfliktit, deklaroi ai. Kina ka prezantuar një program kombëtar zhvillimi për shkencën hapësinore që do të udhëheqë planifikimin e misioneve nga viti 2024 deri në vitin 2050. Ky program përfshin 17 fusha prioritare dhe parashikon më shumë se 30 misione shkencore gjatë kësaj periudhe. Kina prezantoi një program kombëtar zhvillimi afatmesëm dhe afatgjatë për shkencën hapësinore, i cili do të udhëheqë planifikimin e misioneve dhe kërkimit hapësinor nga viti 2024 deri në vitin 2050. Programi i parë i këtij lloji në nivel kombëtar përshkruan qëllimet e zhvillimit të shkencës hapësinore të Kinës, duke përfshirë 17 fusha prioritare nën 5 tema kryesore shkencore. Përpjekjet e vendit në këtë sektor po kalojnë një fazë zhvillimi të përshpejtuar, duke konsideruar misionet e suksesshme me kuantike dhe të fizikës hapsinore gjatë viteve të fundit. 5 temat kryesore shkencore përfshin universin ekstrem, balzimit e dimensionit hapsir-ko, pamjen panoramike të diellit e tokës, planetet e banueshëm dhe shkencat biologjike.
biologjike e fizike në hapësirë. Tema Universit Ekstrem fokusohet në eksplorimin e origjinës dhe evolucionit të universit, duke zbuluar ligjet fizike në kushte ekstreme kozmike. Zonat prioritare variojnë nga materia e errët deri tek origjina dhe evolucioni i universit, si dhe zbulimi i materies barionike kozmike. Balzimet e hapësirkohë përqendrohen në zbulimin e valeve gravitacionale me frekuencë të mesme e të ulët dhe valeve gravitacionale primordiale me synim për të zbuluar natyrën e gravitetit dhe ndërthurjet mes hapësirës dhe kohës. Tema e pamjes panoramike e diell-tokë përfshin eksplorimin e sistemit tonë dhe heliosferës për të zbuluar procesat fizike dhe ligjet që rregullojnë ndërveprimet komplekse. Shkencëtarët gjithashtu do të eksplorojnë banueshmërinë e trupave qelëzor në sistemin diellor dhe egzoplanetet, si dhe do të kërkojnë për jetë jashtëkohësore. Shkencat biologjike dhe fizika në hapësirë kërkojnë të zbulojnë ligjet e lëvizjes së materies dhe aktiviteteve të jetës në kushte hapësinore për të thelluar të kuptuarit e fizikës themelore si mekanika kuantike dhe relativiteti i përgjithshëm. Deri në vitin 2050, Pekini do të nisë mbi 30 misione shkencore në hapësirë. Kemi ardhur në fund, por unë kujtoj se për më tepër informacione ju mund të na gjeni edhe në adresën tonë internet skantv.al, ku mund të gjeni gjithçka mbi bankat, ekonominë, sigurimet, tregjet financiare të tjerë. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në rrjetet sociale si Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Ju falenderoj që na keni ndjekur, rishihemi bashkë në edicionin e ardhshëm informativ.